Surja e Nahl. Mekase, 128 vargje. Bismillahirrahmanirrahim. Me emrin e Allahut, të gjithë mëshirshmit, mëshirë plotit. Urdhëri i Allahut do të arrijë patjetër. Andaj mos e shpejtoni atë. I lavdëruar qoftë ai, dhe i lartësuar mbi gjithçka që ja shoqërojnë në adhurim. Me vullnetin e tij, ai i dërgon engjëjt Xhibrilin me shpallje kujt doj prej robërve të tij, duke u thënë: "Para lajmëroni se s'ka zot tjetër të vërtet përveç meje. Prandaj të më keni frikë mua." Ai i ka krijuar qiejt dhe tokën me urtësi. I lartësuar qoftë ai mbi gjithçka që ja shoqërojnë në adhurim. Ai e ka krijuar njeriu prej një pike fare, por ja që ky bëhet kundërshtar i hapët. Kafshët, ai i ka krijuar për ju. Nëpërmjet tyre ju siguroni rroba të ngrohta dhe dobi të tjera. Prej tyre ju ushqeheni dhe shikoni pamje të bukura kur i ktheni nga kullota dhe kur i nxirrni në kullot. Ato mbajnë barrët tuaja deri në vendet e largëta, tek të cilat ju do të arrinit me mundim të madh. Me të vërtet, Zoti juaj është i butë dhe mëshirë plot. Ai ka krijuar edhe kuajt, mushkat dhe gomerët, që ju t'i shaloni dhe t'i mbani për bukuri. Ai krijon edhe gjëra që ju nuk i dini. Allahut i takon që t'ju tregoj rrugën e drejt, kur ka prej tyre edhe të shtrembra. Si kur të donte Allahu, do t'ju udhëzonte të gjithë. Është ai që zbret nga qielli shi, i cili ju siguron ujë për të pirë dhe bën që të rriten bimët që shërbejnë si ushqim për kafshët. Nëpërmjet tij, ujit, rriten të lashtat, ullinjt, palmat, rushi dhe fruta të lloj-llojshme. Këtu ka vërtet tregues të fuqisë hyjnore për njerëzit që kuptojnë. Ai ka bërë që ju ta shfrytëzoni natën dhe ditën, diellin dhe hënën. Edhe yjet janë vënë në shërbimin tuaj me urdhërin e tij. Një mend, në këto ka shenja për njerëzit që mendojnë. Ai ka krijuar në tokë për ju çdo gjë me ngjyra dhe cilësi të ndryshme. Natyrisht që në këto ka shenja për njerëzit që u avën veshin. Është ai që ju ka vënë në shërbim detin, që ju të hani prej tij mish të freskët dhe të nxirrni nga ai stolit që mbani. Ti sheh se si anihet e çajin atë, që ju të kërkoni mirësitë e Allahut dhe të jeni mirënjohës. Ai ka vendosur male të palëvizshme në tokë, që ajo të mos tundet bashkë me ju, dhe ka krijuar lumenj e rrugë për të arritur aty ku synoni. Ai ka vënë edhe shenjat të tjera, si dhe yjet, nëpërmjet të cilave njerëzit orientohen. Atëherë, a është njësoj si ai që krijon, si ai që nuk krijon? A nuk po merrni vesh? Nëse do t'i numëronit mirësitë e Allahut, nuk do të mund t'i llogarisni ato. Allahu është vërtet falës dhe mëshirë plot. Ai di gjithçka që ju fshihni dhe që shfaqni haptazi. Ndërsa idhujt që ata i adhurojnë në vend të Allahut, nuk krijojnë asgjë. Ata vet janë të krijuar. Ata janë të vdekur, pa kur farë gjallërie dhe as që e din se kur do të ringjallen. Zoti juaj është një zoti vetëm. Ata që nuk besojnë në jetën tjetër, i kanë zemrat mohuese të së vërtetës dhe janë mendje mdhenj. Ska dyshim se Allahu di gjithçka që ata fshehin dhe që shfaqin haptazi. Me të drejtë, ai nuk i do mendje mdhenjit. Kur atyre u thuhet, çfarë ka shpallur Zoti juaj? Ata thonë, prallat e popujve të lashtë. Le të thonë kështu, me qëllim që t'i mbajnë gjunahet e veta të plota në ditën e kiametit,
si dhe pjesën e gjunaheve të atyre që i quan humbje nga padijenia. Sa e keqe është barra që do të bartin ata. Edhe popujt që ishin para tyre, paganëve të Mekës, kanë kurdisur dredhi. Por Allahu u arrënoi godinën që nga themelet, kështu që kulmi i saj ra mbi ta dhe dënimi u erdhi andej nga nuk e prisnin. Pastaj, në ditën e kiametit, ai do t'i turpëroj e do t'u thotë: ku janë ortakët e mi, për shkak të të cilve grindeshit me besimtarët? Ata, të cilve u është dhënë dituria, do të thonë: me të vërtet sot poshtërimi dhe dënimi do të bjerë mbi mos besimtarët, të cilve engjëjt u amarin shpirtin duke qenë të padrejt ndaj vetvetes. Ata do të shfaqin për ulshmëri duke thënë: ne nuk kemi bërë as gjë të keqe. Dhe do t'u thuhet: nuk është kështu. Natyrisht që Allahu i di mirë veprat që keni punuar. Hyni në portat e xhehenemit, ku do të mbeteni përgjithmonë. E sa vendbanimi shëmtuar është ai për mendje më vendjt. Ndërsa atyre që e kanë frikë Allahun, do t'u thuhet: çfarë ju ka shpallur Zoti juaj? Ata do të thonë: mirësi. Ata që bëjnë vepra të mira në këtë botë do të kenë mirësi. Në botën tjetër do të kenë edhe më të mira. Sa e mrekullueshme do të jetë shtëpia e atyre që i friksohen Allahut. Ata do të hyjnë në xhenetet e Adnit, ku rrjedhin lumej dhe ku ka gjithçka që ata dëshirojnë. Kështu i shpërblen Allahu punë mirët, të cilëve engjëjt u amarin shpirtrat duke qenë të pastër. U thon atyre: shpëtimi qoftë mbi ju. Hyni në xhenet si shpërblim për veprat që keni kryer. A mos presin ata gjë tjetër veç ardhjes e engjëve apo të urdhërit të Zotit tënd? Kështu bën edhe ata që qenë para këtyre. Allahu nuk u bëri atyre pa drejtësi, por ata i bën të keqen vetes. E kështu mbi ta ra dënimi për veprat që bën dhe i kaploj ajo me të cilën talleshin. Ata që i shoqërojnë Allahut zotat të tjerë thonë: si kur të donte Allahu, as ne, as të parët tan nuk do të adhuronim gjë tjetër përveç ti, dhe nuk do të kishim ndaluar as gjë pa dëshirën e ti. Kështu kanë vepruar edhe popujt para këtyre. Për të dërguarit s'ka tjetër detyr veç të shpallin qartë. Çdo populli ne i quam një të dërguar që u thoshte: adhuroni Allahun dhe shmangni idhujt. Disa prej tyre Allahu i shpuri në rrugë të drejt, e disa e merituan të mbeten në humbje. Andaj u dhëtoni në përbot të shihini se si ishte fundi i përgënjeshtruesve. Edhe nëse ti, o Muhammed, lakmon që ata të jenë në rrugë të drejt, dije se Allahu nuk e çon në rrugë të drejt atë që do ta lërë në humbje, dhe për ata nuk ka kurfar ndihmësi. I dhujtarët betohen solemnisht për Allahun se ai kur nuk do t'i ngjallë të vdekurit. Nuk është kështu. Premtimi i tij është i vërtet, por shumica e njerëzve nuk e din. Ai do t'i ringjall që t'u tregoj atë për të cilën nuk pajtohen dhe që mohuesit ta kuptojnë se kanë qenë gënjeshtar. Nëse dëshirojmë të bëhet diçka, mjafton që të themi: bëhu, dhe ajo bëhet. Ata që pasi vuajtën të shtypur u shpërngulën për hir të Allahut, ne do t'i vendosim në vend banime të mira në këtë botë. Natyrisht, shpërblimi që i pret në botën tjetër, xheneti, është edhe më i madh. Ah, sikur ta dinin ata. Xheneti është për ata që kanë duruar dhe janë mbështetur në Zotin e tyre. Ne, edhe para teje kemi dërguar vetëm njerëz, të cilëve u kemi dhënë shpallje.
Andaj, pyetni dietarët e librit, nëse nuk e dini këtë. Të dërguarit, i quam me provat e qarta dhe libra. Ndërsa ty, o Muhammed, të zbritëm për kujtesën, Kur'anin, me qëllim që të shpjegosh njerëzve atë që u është shpalur dhe që ata të mendojnë. A janë të sigurt ata që bëjnë planet djallëzore se Allahu nuk do t'i fusë në tokë ose që dënimi nuk do t'u vijë ande nga nuk e presin? A janë të sigurt ata se Allahu nuk do t'i dënoj gjatë ecejakeve të tyre pa qenë gjendje t'a pengojnë atë? Ose se nuk do t'i godas dënimi pak nga pak? E me gjitha të, Zoti juaj është i but dhe mëshirë plot. A nuk e vërejnë ata se si të gjitha ato që i ka krijuar Allahu, hija e tyre, anon djathtas e majtas, duke ju falur Allahut dhe duke ju përulur? Allahut i përulet në sejdë çdo gjallës, në qiej dhe në tokë, edhe engjëjt, të cilët nuk janë krye lart. Ata i friksohen Zotit të tyre lart mbi ta dhe bëjnë atë që u urdhërohet. Allahu ka thënë: mos adhuroni dy zotra, sepse ai është një Zot i vetëm. Prandaj friksohuni vetëm prej meje. Ati i përket çdo gjë që gjendet në qiej dhe në tokë. Ati i përket bindja e besimi për herë. A mos vall, do t'i friksoheni tjetër kuj përveç Allahut? Çdo mirësi që keni është nga Allahu. E nëse ju godet ndonjë fatkeqësi, prap nuk keni kujt i kërkoni ndihmë përveç ti. E prap se prap, kur ai ju ashmang fatkeqësin, disa nga ju i shoqërojnë Zotit të vet, zotat të tjerë në adhurim, duke mohuar kështu mirësitë që u dham ne. E po, mirë, kënaquni edhe pak, sepse së shpejti do ta merrni vesh. Ata vënë më njanë për idhujt e tyre, rreth të cilëve nuk din gjë, një pjesë të mirësive që u ajapim ne. Betohen për Allahun se ju do të pyeteni me siguri për gjithçka që keni trilluar. Ata i veshin Allahut vajza, i lavdëruar dhe i lartësuar qoft ai, ndërsa për vete kanë atë që dëshirojnë, djemt. Dhe kur ndonjëri prej tyre merr lajmin se i lindi një vajzë, fytyra i nxihet dhe i mbushet me mjerim. Ai fshihet nga njerëzit për shkak të lajmit të keq që mori dhe s'di a do ta mbaj këtë fëmijë, pavarësisht poshtërimit apo ta varros në dhe. Ah, sa mbrapsh që gjykojnë ata. Atyre që nuk besojnë në jetën tjetër u takon shembulli i keq, cilësitë e shëmtuara, kurse Allahut i përket shembulli më i lartë, cilësitë më të larta. Ai është i plot fuqishmi, i urti. Sikur Allahut i dënonte njerëzit për shkak të mbrapshtive të tyre, nuk do të linte as gjë të gjallë në tokë. Por ai i lë ata deri në një afat të caktuar, dhe kur atyre u vjen afati, ata nuk mund ta shtyjnë atë e as ta shpejtojnë, qoftë edhe për një çast. Ata i veshin Allahut atë që për vete nuk e dëshirojnë, kurse gjuhet e tyre flasin gënjeshtra kur thonë se ata do të kenë shpërblimin më të mirë. Nuk ka dyshim se ata i pret zjarri, ku do të jenë të parët që do të prinë. Betohem për Allahun se edhe para teje ne u kemi quar të dërguar popujve të tjerë. Por djalli u azbukuroi sjelljet e tyre dhe tani ai është zotëria i tyre. Andaj ata i pret dënimi i dhëmshëm. Ne ta kemi zbritur ty librin vetëm që ti t'u sqarosh atyre çështjet për të cilat ata nuk pajtoheshin, si dhe që të jetë udhërrëfyes e mëshirë për njerëzit që besojnë. Allahu
zbret nga qielli uj, me të cilin gjall tokën pasi është tharë. Kjo, në të vërtet, është shenjë qartë për njerëzit që duan të dëgjojnë. Në fakt, edhe te bagtit, ju keni shenja për të mësuar prej tyre. Ne ju japim atë që kanë në barkun e tyre prej ushqimit të përpunuar dhe gjakut, qumësht të pastër dhe të shijshëm për ata që e pinë. Ndërsa nga frutat e palmave dhe të hardhis, ju përgatitni pije dhe ushqim të shijshëm. Natyrisht, edhe kjo është shenjë vërtet për ata që mendojnë. Zoti yt e frymëzoi bletën duke thënë: ndërto shtëpi në male dhe në drur, dhe në atë kosheret që kanë ngritur njerëzit. Ushqehu me gjithë farë lloj frutash dhe ec rrugës së Zotit tënd për ulshëm. Nga barku i tyre del lëng ngjyrash të ndryshme, në të cilin ka ilaç e shërim për njerëzit. Vërtet që kjo është shenjë për ata që përsiatin. Allahu ju krijon, pastaj ju a merr shpirtin. Disa prej jush jetojnë aq gjatë sa arrin një mosh ku nuk kuptojnë më asgjë nga ajo që kanë ditur. Me të vërtet, Allahu është i gjithdijshëm dhe i plot fuqishëm. Disa prej jush Allahu i ka pajisur më mirë, por ata të cilve u ka dhënë më shumë, nuk u japin furnizim atyre që i kanë nën vete, edhe pse janë të barabartë në nevoja. Si po i mohoni dhuntit e Allahut? Allahu i ka krijuar për ju gratë, nga lloji juaj e nga gratë tuaja ju jep djemt e nipat dhe ju furnizon me ushqime të mira. A mos vallë, ata besojnë në gënjeshtra dhe mohojnë dhuntit e Allahut, duke adhuruar në vend të Allahut ata që nuk janë në gjendje t'u japin çfarëdo ushqimi, si nga qielli, ashtu edhe nga toka, dhe të cilët nuk kanë fuqi të bëjnë gjë. Andaj, mos krahasoni asnjë me Allahun. Në të vërtet, Allahu di, ndërsa ju nuk dini. Allahu e krahason shembullin e sklavit që s'ka mundësi për asgjë dhe që është pronë e të Zotit, me atë që ne i kemi dhënë plot begati, prej të cilave jep fshehtazi dhe haptazi. A janë një lloj? Lavdi i qoftë Allahut. Shumica e tyre nuk din. Gjithashtu, Allahu krahason shembullin e dy njerëzve. Njeri prej të cilve është shurdh me mec, nuk mund të bëj asgjë dhe është barr e pronarit të vet. Kurdo e kudo që ta dërgoj, nuk i sjell asnjë të mirë. A është i barabartë ky me atë që urdhëron për drejtësi dhe ndjek rrugën e drejtë? Allahut i përkasin fshehtësitë e qijeve dhe të tokës, ndërsa çështja e ditës së Kiametit është sa çelë mbyll syt, ose edhe më shpejt. Vërtet Allahu është i fuqishëm për çdo gjë. Allahu ju ka nxjerr nga barku i nënave tuaja, e ju nuk dinit asgjë, dhe ju dha të dëgjuarit, të parët dhe zemrat, që të jeni falënderues. A nuk shohin ata se si shpendët fluturojnë pa mundim në hapësirat qiellore? Ato i mban vetëm Allahu. Kjo në të vërtet është shenjë për popullin që beson. Allahu ju ka dhënë shtëpi për të banuar dhe lëkur kafshësh që t'i përdorni si tenda, në mënyrë që t'i mbartni lehtë kur të udhëtoni dhe të zini vend. Ai ju ka dhënë edhe leshin, gëzofin e fijet, që t'i përdorni për veshje dhe për shtroj deri në një kohë. Nga ajo që ka krijuar, ai ka bërë për ju hije, ka bërë për ju streha në përmale, ka bërë për ju rroba që t'ju mbrojnë nga nxehtësia, ka bërë për ju veshje prej metali për t'ju mbrojtur në luftë. Kështu, ai i përsos begatit e veta mbi ju, me qëllim që ju t'i bindeni vullnetit të tij. E nëse njerëzit shmangen,
ti, o Muhammed, je i detyruar vetëm që të shpallësh qartazi. Ata e din vundin e Allahut, por pastaj e mohojnë, se shumica e tyre janë jo besimtar. Ndërsa ditën, kur do të sjellim dëshmitar nga çdo popull, jo besimtarve nuk do t'u jepet leje të shfaqësohen e as që të kërkojnë falje. Kur keqbërësit të shohin dënimin, ai nuk do t'u lehtësohet e as nuk do t'u shtyhet. Kur idhujtarët të shohin idhujt që i kanë adhuruar krahas Allahut, do të thonë: O Zoti ynë, këta janë idhujt tanë që ne u jemi lutur në vendin tëndë. Ata, idhujt e tyre, do t'u drejtojnë këto fjalë: Ju me të vërtet jeni gënjeshtar. Atë ditë, ata do t'i përulen Allahut dhe do të braktisen nga zotat që kishin sajuar vetë. Atyre që mohojnë dhe i pengojnë të tjerët nga rruga e Allahut, ne do t'u shtojmë dënim mbi dënim, sepse kanë bërë nga të resa. Ditën kur do të sjellim kundër çdo populli dëshmitar nga gjiri i tyre, ne do të sjellim ty, Muhammed, dëshmitar kundër këtyre. Ne, ta zbritëm ty librin si shpjegim për çdo çështje, si udhërfyes, si mëshirë dhe si lajmë të mirë për muslimanët. Në të vërtet, Allahu urdhëron drejtësin, mirësin dhe ndihmën për të afërmit, si edhe ndalon imoralitetin, veprat e shëmtuara dhe dhunën. Ai ju këshillon në mënyrë që ju t'ja vini veshin. Zbatoni beslidhjen e Allahut kur ta merrni mbi vete dhe mos e thyeni betimin pasi ta keni bërë atë, sepse Allahun e keni bërë dorëzënësin tuaj. Vërtet, Allahu e di se çfarë bën ju. Mos u bëni si ajo gruaja që e shprish dhe e bën fije-fije atë që e ka tjerë fort, duke i përdorur betimet tuaja si mjet mashtrimi të njëri tjetrit, nga frika se mos një grup të jetë më i madh se tjetri. Allahu me këtë vetëm sa u vë në provë, e me siguri ai do t'ju atregoj në ditën e kiametit çështjet për të cilat ju nuk pajtoheshit. Sikur të kishte dashur Allahu, do t'ju kishte bërë një popull të vetëm, por ai shpije në humbje këtë doj dhe udhëzon në rrugë të drejtë këtë doj, e ju gjithsesi do të përgjigjeni për atë që keni bërë. Mos i përdorni betime tuaja për të mashtruar njëri tjetrin, që të mos rëshqisni jashtë rrugës drejt, pasi qetë mirë orientuar në të, që e keqja të mos ju prek me që penguat nga rruga e Allahut, dhe që të mos jetë fati juaj një ndëshkim i madh. Mos e këmbeni beslidhjen e Allahut me ndonjë vlerë të paktë. Ajo që është tek Allahu është më e mirë për ju nëse e dini. Gjithçka që keni ju është kalimtare, ndërsa ajo që ndodhet tek Allahu është e përhershme. Vërtet, ne do t'i shpërblejmë ata që kanë duruar sipas veprave më të mira që kanë bërë. Cilin do mashkull apo femër që kryen vepra të mira, duke qenë besimtar, ne do ta bëjmë që të kalojë jetë të bukur dhe do ta shpërblejmë sipas veprave më të mira që ka bërë. Kur dëshiron të lexosh Kur'anin, kërko mbrojtjen e Allahut kundër djallit të mallkuar, sepse në të vërtetë djalli nuk ka kurfar pushtetin mbi ata që besojnë dhe mbështeten tek Zoti i tyre. Pushteti i djallit është vetëm mbi ata që i binden atij dhe adhurojnë zotat e tjerë veç Allahut. Kur ne zëvendësojmë një varg me një varg tjetër, e Allahu di më së miri se çfarë shpall, ata thonë: Ti je vetëm trillues. Nuk është ashtu, por shumica e tyre nuk din. Thuaj: Atë Kur'anin e ka zbritur shpirti i shenjtërisë
nga Zoti yt me të vërtetën, për t'i forcuar ata që besojnë dhe për të qenë udhërrëfyes dhe lajm i mirë për ata që i dorëzohen Allahut. Ne e di mirë që ata thonë, atë e mëson një njeri, por ai për të cilin flasin, flet në gjuhën e të huajve, kurse ky, Kurani, është në gjuhën e qartë arabe. Pa dyshim, ata që nuk u besojnë shpalljeve të Allahut, Allahu nuk i udhëzon dhe për ata ka dënim të dhëmshëm. Vërtet, gënjeshtra trillojnë vetëm ata që nuk u besojnë shpalljeve të Allahut. Pikërisht ata janë gënjeshtarët e vërtet. Kushdo që mohon Allahun, pas pranimit të besimit, do të dënohet ashpër, përveç atij që është i detyruar me forcë, ndërkohë që zemra e tij është plot besim, ndërsa ata që ja hapin zemrën mos besimit, do të kenë mbi vete zemërimin e Allahut dhe një dënim të madh. Kjo, sepse ata e duan më shumë jetën e kësaj bote, se sa jetën e botës tjetër. Allahu nuk i udhëzon në rrugë të drejtë mohuesit. Këta janë ata të cilëve Allahu ua ka vulosur zemrat, të dëgjuarit dhe të parët. Pikërisht, këta janë të shkujdesurit. Ska dyshim se në botën tjetër, ata do të jenë nga të humburit. Sigurisht, Zoti yt është falës dhe mëshirë plot ndaj atyre që mërguan, pasi i kishin përndjekur e mandej luftuan dhe duruan në rrugën e Allahut. Ditën, kur çdo njeri do të vijë duke mbrojtur veten, dhe kur çdo shpirt do të shpërblehet plotësisht për atë që ka bërë, atyre nuk do t'u bëhet pa drejtësi. Allahu e ka bërë shembull qytetin e Mekës, i cili ishte i sigurt dhe i qet. Ati i arrinin ushqime të bollshme nga të gjitha anët, por pastaj banorët e ti i mohuan dhuntit e Allahut, dhe ai i bëri të shijojnë urin dhe frikën si ndëshkim për atë që bën. Vërtet, atyre u erdhi një i dërguar nga radhët e tyre, por ata e quajtën për gënjeshtar dhe i goditi dënimi, nga që ishin të padrejt. U shqehuni me gjërat e lejuara dhe të mira që ju a ka dhënë Allahu, dhe falenderoni për mirësitë e Allahut nëse vërtet e adhuroni atë. Ai ju ka ndaluar vetëm të ngordhurën, gjakun, mishin e derrit dhe atë që është therur në emër tjetër e jo në emër të Allahut. Por ata që shtrëngohen nga uria e madhe mund t'i hanë ato sa ta shuajnë urinë e jo të kalojnë kufirin. Në të vërtet, Allahu është falës dhe mëshirë plot. Prandaj, mos thoni me gjuhët tuaja të rreme, kjo është e lejueshme e kjo e ndaluar, që kështu të trilloni gënjeshtra për Allahun. Me siguri, ata që trillojnë gënjeshtra ndaj Allahut nuk do të shpëtojnë. Ata do të kenë kënaqësi të shkurtër në këtë jetë, por i pret një dënim i dhëmshëm në jetën tjetër. Ne u ndaluam hebrejve atë që të treguam ty më parë. Ne asnjëherë nuk u bëm atyre pa drejtësi, por ata i bënin vetvetes pa drejtësi. Pa dyshim, Zoti yt është falës dhe mëshirë plot ndaj atyre që kanë bërë keq nga padituria, por që pastaj janë penduar dhe përmirësuar. Me të vërtet, Ibrahimi ka qenë prijës shembullor, me të gjitha virtytet e mira, i përulur para Allahut, me besim monoteist, dhe nuk ka qenë nga idhujtarët, por ka qenë mirë njohës ndaj dhuntive të ti. A i e zgjodhi atë dhe e udhëzoi në rrugë të drejtë.
Ne, i kemi dhënë atij të mira në këtë botë, ndërsa në botën tjetër, sigurisht që ai do të jetë nga të mirët. Pastaj, ty të shpallëm, paso me sinqeritet, fen e Ibrahimit, që nuk ka qenë prej idhujtarve. Në të vërtet, e shtuna u caktua për ata që patën kundërshti në lidhje me të, sigurisht që Zoti yt do t'i gjykoj ata në ditën e kiametit për çështjet që ata nuk pajtoheshin. Thirr në rrugën e Zotit tënd me mençuri dhe këshill të bukur dhe diskuto me ata në mënyrën më të mirë. Me të vërtet, Zoti yt i di më së miri ata që janë shmangur nga rruga e ti, e di më së miri ata që janë në rrugë të drejt. Nëse ndëshkoni, ndëshkoni aq sa jeni ndëshkuar, por nëse duroni, kjo është më e mira rrugë për të durueshmit. Prandaj, duro. Durimi yt është vetëm me ndihmën e Allahut, dhe mos u piklo për ta, e mos u ngushto për shkak të dredhive të tyre. Vërtet, Allahu është me ata që e kanë frikë dhe që janë punë mirë.